أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله تجيث مشيش مت مشيروسيت فلندريمت تاكوين فتم الله تفوشي بلوت باشا ذا بكيمي الله تشوفشن بتدرغورين تي محمدين عليه الصلاة والسلام، mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, do të ndalohemi me lejen e Allahut subhanahu wa taala në njërën nga cilësitë dhe atributet që ka Allahu subhanahu wa taala. Edhe është një diçka e madhe, vëllezër. Shpesh herë ne gjem tek libri Allahut subhanahu wa ta'ala që thot Allahu azza wa jall, inna allaha yuhibbu al-muhsinin wa inna allaha yuhibbu al-muqsitin wa inna allaha wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allahu i don ata bamirësit, ata që bëjnë mirë, i don ata të drejtit, i don ata që pastrohen. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala don, ka një kategori njerëzish të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala i don ata. Dhe ka prej punve të cilat i don Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo është një gjë e madhe me të dash Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e ti familart, wa ahsinu inna allaha yuhibbu al-muhsinin. Dhe boni mirë, boni mirësi, wa ahsinu, urdhër prej Allahut subhanahu wa ta'ala për gjithë me bo mirësi. Mirësia është në dy llojesh. Mirësia, të cilën na e ka shpjeguar neve i dashmion të ka hadithi i Gjebrailit, ajo që është kundrejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Në që formë? Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në përgjigje të Gjebrailit alayhi salam, është hadithi i imanit, hadithi i islamit që ka përmbledh të gjithë fen, kur ka hartë Gjebraili në formën e një pyetësi, mësues dhe pyetës. Dhe i pyet profetin sallallahu alayhi salam, "Mal ihsan?" Çfarë është ihsani, mirësia? Dhe çfarë i thot profeti sallallahu alayhi salam? Mirësia është që ti ta adhurosh Allahun subhanahu wa taala sikurse je duke e pa, sikurse je në prezencën e ti. Në qofë se robit do t'ishte në prezencën e mretit, si do t'u silte? Do t'ishte korrekt, nuk do folte, nuk do... Do mundon të të bënte gjitha punët e mira. Pra, në atë vendin, ku i mbledh mreti njerëzit. Po mirë si i bot halin qofë se robit e ka të ndjesin e vetë në jetën e ti të përdiqme, që kur bën një pun, thot, mu Allahu subhanahu wa ta'ala, do më thonë, sillet, si kurse e ka në prezencë, si kurse është aty, me Allahu subhanahu wa ta'ala. Si do të ketë ndjenjen këj njeri, si do të ketë punën, pra në ta'bud Allahe ke enë në ketë rah, si kurse ti e duke e pate. Pastaj vjen tjetra, fe inlem te kun të rah, fe inna hu jarak. Edhe nëse ti nuk e sheh Allahun subhanahu wa ta'ala, është tjetra që është Allahu që është duke të pa ty. Pra, absolute, mbikëqyrja absolute me Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra, sjellet robi sikur se është duke u sjellën në prezencën e mretit. Mirë po, edhe në qoftë se këtë mund ta ketë pak të dobët, atëhere ka në veten e ti atë ndjenjën që është Allahu subhanahu wa ta'ala duke të pa ty. Edhe kjo na bën neve, na nxit më shumë që ne ta përsosim punën tonë dhe ti largohemi sa më shumë veprave të liga.
Pastaj mirësia që është me njerëzit, kjo përsa i përket me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ndërsa me njerëzit, ajo përfshije tek bedhlun neda, me bo mirë, me bo mirë me krijesat, me të gjitha krijesat. Dhe duke ungushtu halka, duke të detyru mirësia më shumë, themi duke të ungushtu halka, duke u bo më afër me atë njeri, në qofë se me njerëzit e përgjithshëm, ti duhet cilësh mirë, atëhere, nëse ky njeri është një musliman, e ke obligim akoma më shumë cilësh mirë. E nëse ti e ke komshi, akoma më shumë, e ti, nëse ti e ke ta afërm, fare fis, akoma më shumë. Pra duke ungështu halka, duke të bo më detyrushme, dhe më shumë kërkesa jote për të bo mirësi. Vë kefful edha, dhe me nalu të keqin nda njerëzve. Pra kjo është për i mirësis nda njerëzve. Mos me i lëndu, mos me u bo keq atyne, në asnjë mënyrë. Dhe të gjitha format e lëndimit, atëhere duhet me ju largu. Kjo është prej asaj mirësis që ti duhet a bësh, duhet a kesh me njerëzit. Dhe tjetra, wa talaqatul wajh, dhe me pas një fytyrë të çiltër kur takohesh, sidomos me muslimanin, me të pa njerëzit të çiltër, të qesh. Jo vjen në xhami edhe sikur të kanë vrarë gjithë familjen, të kanë vrarë farefisin gjithë. Jo, me qesh, me busqesh. Prandaj ka thoni dashmion sallallahu alejhi wasallam që busqeshja kur ti takohesh me muslimanin është sadaka, që shumë e nënvlecojnë këto sevape. Sikur ne t'i kemi të gjitha punët në rregull, edhe këto sevape nuk na duhen. Po dashmion sallallahu alejhi wasallam thot la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Mos nënvleco prej punëve të mirë asgjë, edhe qoftë kjo punë e mirë, kjo vepër, një buzëqeshje ose një çiltërsi kur ti takohesh me muslimanin. Me të qesh fytyra, jo me rrit zymë. Pa dhe kjo, hynë tek mirësia të cilën ti duhet ta bësh me njerëzit. Duhet ta kesh me njerëzit. Gjithashtu mirësia futet ke shitblerja. Jo me shfrytzu tjetrin ti se nuk merr vesh ka shitblerja dhe t'ja hudhësh në tregti. T'ja shesësh i diçka që nuk ka aq vlerë të madhe, t'ja shesësh shtrenjt. E të përfitosh prej atij qyqari që noshta nuk merr vesh. Kjo s'është prej mirësisë. E sidomos nëse është vllai jot musliman. Na thon t'ja hudhësh vllai tat musliman në shit blerje, është problem. Zoti me madhninë e vet na rujt. Gjithashtu, edhe te të gjitha marrëdhëniet duhet që robi me pas parasysh këtë, cilët mirë. Të ketë mirësielje, të bëj mirësi. Neve Allahu na urdhëron ke kjo gjë, me bëj mirësi, ke mirësia. Çfarë rezultati ka në qovë se ne bëjmë mirësi? Thot, inna Allahe ju hibbul muhsinin. Me të vërtet, Allahu subhanahu wa ta'ala i donë ata që bëjmë mirë. Ne dhe jemi të urdhuru që me edash Allahu subhanahu wa ta'ala. Ska më dyshje, je i detyru. Mirë po, me të dash Allahu subhanahu wa ta'ala është diçka e madhe. Me të dash Allahu subhanahu ta'ala është më modhe se sa ta dush ti Zotin e gjithësis. Pra shive një vepër, në qovë se robi i ven men që tjetë prej atyne bamirzve, që silen mirë, që kanë mirësjeli me njerëzit, dhe me Allahu subhanahu ta'ala, atëhere qëfar rezultati ka kjo? Inna Allahe ju hibbul muhsinin. Me të vërtet Allahu subhanahu ta'ala i don ata që bëjnë mirësjeli, bamirësit. Pa gjë e modhe, në qofë se të donë Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë ke fitu gjennetin, i ke fitu që gjitha mjërësit, në qofë se ti do t'jesh për e tyne, të cilët i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk është e rëndësishme se sa mund të pretendosh ti dashurin dhe i Zotit tatë, por se puna është se qarë grade kete ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Atëherë, në qofë se dikush i pretendon se e donë Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe vepra ti e kundërshton
ato urdhra që zbret Allahu dije se ai po rren veten e tij me këtë pretendim. Se nuk mund quhesh ti, nuk mund konsiderohesh që ti e don Allahu subhanahu wa taala kur ti i kundërshton urdhrat e Allahut subhanahu wa taala. Nuk mund konsiderohesh ti që e don profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ti i kundërshton urdhrat e profetit sallallahu alaihi wasallam. Merr çat zot qefi edhe lën çar të pëlqen ty. Jo. Duhet i përmbahesh, duhet i bindesh. E nëse ti i bën këto, mundohesh sa më shumë që të zbatosh rregullat dhe dispozitat që të ka vënë Allahu subhanahu wa taala, atëherë ne shpresojmë se mos futemi ke grada atyre të cilët i don Allahu subhanahu wa taala. Ashtu si kurse ka thonë Allahu në Kur'an, kul in kuntum tuhibbun Allaha, nëse ju pretendoni se e doni Allahu subhanahu wa taala, fattabi'uni yuhibbukum Allah. Atëherë ndiqni mua, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Nëse ju pretendoni se e doni Zotin e gjithësisë, atëherë ndiqeni profetin sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, që t'ju do juve Allahu subhanahu wa taala. Tek ajeti tjetër thot Allahu subhanahu wa taala prapë me një urdhër, wa aqsitu. Boni vini drejtësi. Me qeni drejt. Drejtësin në çdo gjë. Edhe ka përmend, do të thonë Allahu subhanahu wa taala wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, boni drejtësi dhe ka përmbledh të gjithë në çdo gjë. Qofta edhe me veten e njeriu, me veten tate. A nuk ishte ai sahabiu që agjeronte shumë, lexonte shumë Kur'an, u falte shumë natën, edhe u anku dhe gruaja vet? Dhe çfarë i thot profeti sallallahu alajhi wasallam, se nuk shko, nuk e bën të jetën familjare as pak, por se e kishte menjen ka agjërimi dhe ka adhurimi Allahut subhanahu wa taala. Dhe e thirr profeti sallallahu alajhi wasallam dhe i thot: "Më ka hardhën vesh sikur ti bën këtë dhe këtë." Po i thot ai dërguami i Allahut, "E vërtet është." I thot profeti sallallahu alajhi wasallam: "Nëse ti e bën këtë, do të të lodhet trupi, do të lej fuqia." Porse diçka, do më thonë, merë për gjithë këtyre punve diçka. Dije se ti ke të drejta kundrej Allahut subhanahu taala. Detyrime ndaj Allahut. Ke detyrime ndaj familjes. Ke detyrime ndaj vetes tate. Pra, jepi drejtësi dhe shpirtit, trupit tatë. Ti jesh i drejta dhe me shpirtin tatë. Pra, ke detyrime ndaj vetes tate. Mos e lodh, mos i jep më shumë se sa ka ta ka. Atëherë thot profeti sallallahu alejhi wasallam, fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, jepi çdo kujt atë drejtën e vet, atë detyrimin. Pra ke detyrime me Allahun subhanahu wa taala, kryj këto detyrime ndaj Allahut. Ke detyrime ndaj familjes, kryj këto detyrime që ke ndaj familjes. Ke detyrime ndaj trupit tat, kryj këto detyrime. Trupi ka nevojë që të hajë ushqim, jepi ushqim pastër dhe halal. Ka nevojë për gjumë, jepi atij rehatin, të flejë gjumë. Thot Ibn Qayyim një fjalë të madhe. Pyesi njerëzit kush nga veprat është më e mira. Thot, çdo vepër në kohën e vet, në momentin e vet është më e mira. Kur thirret ezani, namazi është puna më e mirë. Kur thirret ezani. Në momentin që është duke u thirrë ezani, puna më e mirë është i përgjigjesh muezinit. Ta mbyllësh Kur'anin, ti përgjigjesh muezinit. Pa, kur vjen agjërimi, puna më e mirë është agjërimi. Pa, gjë e madhe. Edhe këtu, në qoftë se vjen darka, atëherë, në fillimin e saj, do më thonë, mas jacis, puna më e mirë, kush është? Me i dhonë trupit rahatin e vetë me fletë gjumë. Që të ngrehesh, se në është ta ka jera ri, vonohesh, edhe t'ikën dhe namazi i sabahut. Përndaj e ka ndalu profeti sallallahu alaihi wasallam muhabetet e kota mas jetësie. Pra ji i drejt dhe me veten tate. Ji i drejt me fëmit. I dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka ndalu që me i vequ njonin nga fëmit me i diçka më tepër se sa fëmija tjetër. Në është ato mund të kenë nevoja se dikush është në universitet, dikush i shkollë mesme. Nuk i ka shpenzimet a që është në universitet si a që ka në shkollë në mesme. Por se e përgjithshmja është që t'jesh i drejt. I bone i dhurat njonit, boj edhe tjetrit.
drejtësia. Sikurse transmetohet në hadithin e Nu'man ibn Bashirit, thot Nu'mani, desha me i dhon i dhurat fëmijës tim djalit. Dhe i thot gruaja, nuk pranoj që ti t'ja japësh atë dhurat derisa të dëshmoj për te profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur shkon Nu'mani tek profeti sallallahu alaihi wasallam, atëherë i thot i dashmi jon sallallahu alaihi wasallam, ai ke dhënë të gjithë fëmijëve tuaj si kjo dhurat? Jo, i thot. Thot hik, thot se un nuk dëshmoj në një zullum. Dhe në një transmetim tjetër i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kijeni frik Allahun dhe jini të drejtë me fëmijët tuaj. Jini drejt me fëmijët tuaj. Pra, me dhon drejtësi në gjithçka. Pra, drejtësia, atëherë, me çfarë kthehet nëse robi është i drejtë në gjithçka? Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allahu me të vërtetë i don ata që janë të drejtë. Prandaj është më sakt që me thonë që Islami është feja e drejtësisë, se sa me thonë feja e barazisë. Sepse Allahu subhanahu wa taala në Kur'an barazin shpeshherë ka thonë, a është i barabart ai që din me atë që nuk din, ai që shikon me atë të verbrin? Kurse kur themi feja e drejtësisë, atëherë përfshihet dhe barazia, aty ku e ka vendin e vet. Dhe tashti me këtë punën e barazisë, duan me prish edhe ekuilibrat e njerëzve që mos me pas, mos me ditë çdo kushi atë vendin e vet. Çdo kushi ka vendin, pozicionin e vet. Pra Islami është feja e drejtësisë. Dhe Allahu subhanahu wa taala i don ata që janë të drejtë në gjithçka. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala, dhe me këtë ajet do ta mbyllim, famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna allaha yuhibbul muttaqin. Nëse robi ka një marrveshje me dikë, atëherë i lipset atij që me ju përmbajt kësaj marrveshje. Me ju përmbajt kësaj marrveshje. Dhe çfarë thot në fundin e ajetit? Thot inna allaha yuhibbul muttaqin. Allahu i don ata që e kanë frikë, ata të devotshmit. Pra frika ndaj Allahut subhanahu wa taala e bën robin që ti përmbahet çdo gjëje. Përderisa ti ke ra, ke bë marrveshje me dikë, atëherë mundohu ti përmbahesh dhe mos ta thysh, mos ta prishësh këtë marrveshje që ti ke bë me të. Sa ai i cili i ruhet e don Allahu subhanahu wa taala. I ruhet kësaj shkelje. I ruhet që ai të bëjë një haram, një diçka, një vepër të urryer. Se çfarë është takvalloku? Devotshmëria, frika ndaj Allahut, është largimi nga veprat e këqija. Më mundu robi që më bëm në vepru sa më shumë ato vepra të cilat i don Allahu subhanahu wa taala. Dhe kush është rezultati gjithë kësaj? Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Me dhe vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala i don ata të devotshmit. Pra shifni vlezën, në qofë se sa pun të shumë ta ka të cilat i don Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe nëse robi do të mundohet i përmbahet këtyre, mundohet që me qenë me bo mirësi, mirësjelje me të gjithë, mundohet me qenë i drejt në çdo gjë, mundohet me e pas frykë Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë ne shpresojmë që më ufut dhe më bo prej atyre personave të cilët i don Allahu subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahun e gjithësis që të na fali dhe të na mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na boj neve prej atyre personave të cilët i don Allahu subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që këshu si kurse jemi mbledhur, të na mbledhi neve në gjenetet e larta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah.